Hop, hop. Hajde, ja shë. Digje. Hajde, po shkojmë. Po shkojmë me kongën, jemi me DJ Interface 16 bit që i transmeton një hershit. Po shkojmë me kongën e Fadil Fetahut, Solla, mënyrë kompjuterike, jo. Qërë? Kur të transmeton njeri muzikin me pajisje DJ, duhet me pas këto, kur të ndalë qëtu, në pull, mos më një zoni përveç mikrofoni që ndezë. Nëse ju njët zoni me muzik, s'ka lidhje, e bon me kësi loj bonsi, nuk e bon me pajisje DJ. Tash që kemi mbyll, shkojmë të mbyll zonin. A shëni që s'njët? Hajde, jasha. Hop. Tash është mirë. Shkojmë me Fadil Fetahun. Fadil Fetahu live. E kom shok të mirë. Fadilin. Shkojmë një këllër. Hajde, jasha. Digje. Hop. Hajde, jasha. Hop. Hajde, jasha. Respekte për Fadil Fetahun. Respekte. Hajde, jasha. Zoni normal që më dëgjohet këto që e flasune, edhe nuk ka të bëj asgjo me kësi loj bletushi jo për betë zotit. Ta shi dikush e ke po që e liron muzikin, dëgjon që... The Bluetooth device is ready to pair. Nëse liron muzikin nga ona e mbremshme, do më thonë që shumë ndezë në mikrofoni që tash, edhe bon muzika këtu, edhe hajdet flet vetë, dije që e ka e bon me qëto pajisi që s'kan lidhë, kur gjo me DJ. A i mund mjafut edhe ti mund mjafut, emnin DJ, gjdo kush. Sheni sa e merë mikrofoni, është i lidhën. Ka fikim, sa e merë zonin, do më thonë mikrofoni, për asyë mikrofon studio, i specializum për DJ, po shkojmë edhe me pak sekuenca, edhe ju të regoj se si bond muzika DJ, që mos me pas farë të bëj me këso loj pajisjeve, po me pajisje DJ o fjolla. Edhe tash një DJ kur ta nali mikrofoni që të nuk duhet më ndëgju kur gjo. Ndëgjohet vetë muzika, jo edhe tash hajde hop me bo vetë. Po bon hop kur të lëshon që të. Po si të fikë që të nuk duhet më ndëgju gjo mrena ti. Dhe zë më të shorën, e shtaj fericin e me shalicin mrena, e ki fmije, e ki për shamull musafir mrena, ty nuk ndëgjohet kur gjo. Nuk duhet, absolutikisht nuk duhet, më duhet ndëgju kur gjo. Shkojmë e mbyllëmi këtu, të rak. Ose ka në lëndu ata si tansi ata si. Dërsa të dashur me që këngëtarin e mirë njohur Fadil Fetahu muni me gjetë edhe në kanalin e ti zyrtar me emrin Fadil Fetahu, ku muni mja bon edhe subresion, njëkosisht edhe ju që keni nevoj për asy që kjo është këngëtar, që këndon, nuk është DJ, po është këngëtar, ndëgjon këndon të më thonë fani live, në për ajengje ndryshme, dasma, synetia,
gjona të ndryshme kur keni nevojë ju që ta ndizni atmosferën, mundi edhe me ftu këngëtarin e mirë njohur Fadil Fetohu që t'ju këndoj live, madje live, 100% live, me DJ-t e vet, i ka DJ-t e vet, respekt për Fadil Fetohun, respekt për çdo DJ, pavarësisht se si e qysh e bojnë muzikën, big respekt për ata njerëz që këndojnë vet, e kanë këtë mikrofon mrekullueshëm DJ, studio edhe afrohen pranë mikrofonit, edhe janë gjendje me këndu vet, është një respekt edhe më i madh për ata njerëz që unë për shembull nuk këndoj vet, fatkeqësisht nuk e kam as talentin, as zonin, as nuk kam lidhur kur gjë, po me DJ po, madje me pas edhe në instrument i mira, po me këndu vet jo, kështu që big respekt edhe më i madh për ata njerëz që këndojnë vet, domethënë kanë një zërim të mirë, e hapin mikrofonin edhe ja nisin i kongës. Hajde, ja shë, dy gjë! Respekt ju rujtë zoti gjithve, paka shumë ju mënova me një të regu si bëhet muzika, si transmetohet edhe dallimi përmes këtyne gjonove edhe dallimi se çfarë sjell një DJ, domethënë që e sjell nga PC-ja, nga video e transmeton në recording që quhet kjo. Respekt ju rujtë zoti gjithve.